хто декларатат міністріс витяжка, тобто Солес, Ян Чіткон, тобто Пішме, де Ян Шульц, Курче, Кан, Дикем, Шумте Мавнер, Єдене, Джареве історіке, Глобале, është shumë e dobishme që ne jemi të vetëdijshëm për rolin tonë që kemi në politikën globale dhe ta dim vendin tonë aty duke veprovar dhe duke u deklaruar më aty.